Miqtë e mirë, rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në një hapësirë tonë vërtet shumë të rëndësishme ku do të flasim për aksidentet rrugore dhe për sinjalistikën e cila sigurisht do të jetë në funksion të drejtuesve të automjeteve por edhe të këmbësorëve. Jemi këtu me zotin Gzim Hoxha për të sqaruar më tepër këtë argument. Përshëndetje zotë Gzim. Përshëndetje. Në fakt morëm shkas për këtë specifik të ditës së sotme, në shqetësim nga numri i lartë i jetëve të humbura si shkak i aksidenteve rrugore në ditët e fundit. Një bilanc në javë që shkoi rreth 10 veta, 10 persona apo jo. Po ka pasur shumë aksidente dhe kanë humbur jetën shumë njerëz. Me fjalë vetëm në dy ato mjete kishim 6 persona që humbën jetën, një përplas në Durrës ira mbi kalimit, një tjetër në Vlorë. Me fjalë kemi pas rreth 10 veta që të mos i numërojë se s'është normal që edhe i kujtojmë. Por problemi është që ne nuk po dalim ende në konkluzione. Kjo është gjë më keqe. Nuk bëhen analiza, ajo që ne po diskutojmë në fakt dhe përpara transmetimit, kemi një fatkeqësi të madhe që nuk analizojmë kur shkaqet situatat, pse. Po, ky është ndoshta edhe shkaku kryesor që ne nuk bëjmë analiza, nuk dalim në konkluzione, e mandej të bëjmë korrigjimin e mundshëm të atyre që ne kemi mundësi, sepse vetë siguria rrugore kërkon miliona euro. Nuk është pak, do vetëm sinjalistika rrugore do rreth 25 milion euro, me sa kemi ne informacion. Por problemi është që ne do të riparojmë ato që ne kemi mundësinë të riparojmë. Ktu radhën e cakton qeveria natyrisht, sepse ne nuk kemi person të përgjegjës. Ne jemi shoqëri civile që i nxisim këto për t'u bërë, por pastaj kryeministria i vendos në një rend se kush duhet bëhet e parë dhe kush e fundit dhe pastaj këto duhen bërë. Por ne i tregjim vëmendje sepse ne në këto, jemi në këto kushte të vështira. Do të thosha që edhe dy aksidentet e fundit që patëm, një në Korç, një patëm në Skrapar, të dyja këto në këtë vështrimin tim tregojnë për mungesë të sinjalistikës rrugore. Pra, një qytetar që niset për të ikur nga Tirana në një X vend duhet të pyesë shumë herë ku duhet të kthehem. Në cilin vend bëhet kthesa, ku bëhet kjo, si është rruga atje, ku ka vështirësi. Njerëzit nisën ku të rulet, themi, duke mos ditur se ku po shkojnë, dhe çfarë duhet ndjekin. Nuk është normale që një qytetar të jetë pa orientuar, ku fillon kthesa, ku mbaron kthesa, ku ka lagështi. Pra, po të shohësh të dy shoferat që janë përfshirë në aksident, njëri është nga Lushnja, kuptohet që nuk e njeh terrenin Korç po Gardec, ndoshta ka pasur për herë të parë, është 28 vjeçar, dhe ai tjetri që është nga Tirana. Edhe ka rënë tek një vend që quhet Hija e Kakrukës. Aty zakonisht më lagështirë se unë, nga që kam 40 vjet nga makina, unë i di vendat se ku janë, por ata që nuk i din këto, ai vjen me shpejtësi të zakonshme, siç është duke ecur, aty shikon që ka lagështirë për momentin, ndoshta e humbet, me fjalë përfshihet nga paniku, apo bo thot se erdhen lagështirë, frenon, gomat skapin gjithë një lloj, më thë tash spostohet makina dhe bie poshtë. Por kjo çka kërkon? Kjo kërkon një tregje të vëmendjes të entit pronar të rrugës. Pra, enti pronar i rrugës është e domosdoshme që duhet bëj këto. Sikurse mund të ketë probleme të tjera që ne nuk i dimë, se ne nuk kemi përpara dosjen hetimore që dimë se çka ka ndodhur, kemi tërësinë e provave. Ne gjykojmë mbi këtë. Pra, fakti që drejtues mjetesh të një rrethi tjetër, rrezon një rreth tjetër, tregon që ata nuk dinë, nuk e njohin rrugën. Pra, ne duhet të krijojmë një kulturë të tillë që çdo drejtues mjeti, nga cili do ska i Shqipërisë, duhet të shkojë të kalojë pa probleme. Nuk ka pse të ketë probleme ku merret kthesa, ose për shembull është një fshat Mesopotam. Quhet, është në Sarand. Aty ka një tabelë aty ku duhet të ketë, dhe në fund fare ka një tabelë. Po kur ke vajtur tek tabela, ke rënë poshtë në lum, sepse kështu vjen këndja, aty është një brylli me një hershëm, një kthesë, ashtu është ndërtuar me teknologjinë asaj kohe është ndërtuar ura, pra aty do ndonjë urë me kënd tjetër, por ne nuk kemi natyrisht për tre pyra këto. Jemi të tjera kushte. Pra, aty kanë vendosur tabelë që thot këtu dhe vet banorët e asaj zone son kam ndaluar dhe kam pyetur, i kam thënë se kanë hedhur një makinë me beton atje. Pra, atër, i thash po, kjo makinë me beton, i thash, kush e ka hedhur dhe si është hedhur? Edhe më shpjegon edhe, këto kemi hedhur ne, tha banorët e fshatit, se na pan sy cikleta, një dy vjen makina dhe se rruga është drejtë atje. Në fakt është buzë kanalit, dhe pastaj rruga vjen e drejtë dhe merr një bryl të menjëhershëm, pothuajse 90 gradë. Dhe makinat fluturonin poshtë. Për këtë shkak ata kishin hedhur këtë betonin dhe dosdoti do të ndalosh këtë beton, pastaj merr dhe shikon përpara që kalon. Të jep kohë që të. Po kjo nuk është normale. Zoti Gzim, realisht duke marrë shkas nga ajo që ne
bëm me dije që në fillim ngjarje dëmshme, gjëra që nuk duam që të përsëriten, por fatkeqësisht po na përsëriten, sepse ne kemi pasur u bën disa vjet që kemi pasur shumë të shpeshta biseda të kësaj natyre dhe nuk na vjen mirë kur rikthehemi ndonjëherë na duket sikur jemi në pikën zero. Si duhet jetë sinjalistika rrugore? Çfarë kemi ne në dorë të korrigjojmë? Pa përmendur ato 25 milion euro, të cilat mund të jenë një investim i mirë fill për sinjalistikën rrugore. Që këtu është bërë punë që ne mos të njohim gjithçka. Për shembull, lushnjë e fier është rregulluar mirë. Disa sinjalistikë kanë vendosur, bilen vendosur standarde shumë të larta. Po. Në anë të caktuara, në pjesë të caktuara. Jo, kanë qenë problematike ato, aty ka pasur rrugë jetës, ka pasur gjithë probleme në segment, e kanë bërë mirë atë. Por ka shumë gjëra tjera që nuk duan lek. Pra, nuk duan lek, se pa lek zbeta asgjë, po. Nuk duan aq shumë lek. Pra, ne kemi sinjalistikë vendosur gabim. Pra, është sinjalistika është vendosur atje kur më e kam nuk ka asnjë funksioni më. Pra, sinjalistika ka formula që llogaritet, vendosen 100 si metra, 100 metra. Si zgjidhet kjo situatën aktuale ku jemi ne? Si duhet ndërhyr? Kush ka kompetencë të ndërhyrë në këtë pjesë dhe çfarë duhet bërë, të themi veprimet më të shpejta që të ndërmarrim disa masa? Drejtoria e autoriteti i rrugëve të Shqipërisë, se kjo ka emrin, autoriteti i rrugëve të Shqipërisë bën një grup pune. Shkon e shikon në vend, merr metrin aty, po mos se ne nga ndonjëherë themi po bëjmë projekt, po bëjmë studimin. Kjo do, shkon në këtë rrugë këtu, sa e ka kjo? Kaq, sa është kjo kaq? Me formulë e llogarit makinë, gjunj, nuk ka nevojë të kesh tavolina. Janë shumë të qarta formulat e llogaritjes në këtë aspekt. Duam të ngatrojmë dhe ngatrojmë gjëra, por këto janë gjëra thjeshta. Aty mate me mate, shkruaj tabelën atje, ngule këtu, kaq. Kaq ka kjo. Pra, ne duhet të korrigjojmë sinjalistikën e vendosur gabim. Ne kemi sinjalistikën e vendosur gabim që drejtuesit e mjetit e fusin përplasje. E fusin ashtu. Ne kemi, apo ju them prapë përsëri, kemi rrugën e Elbasanit. Kur një të shkë rrugën e Elbasanit lartë, ka ca tabela 5 km në orë. Dhe nuk e është një për mund të një 5-6 tabela. Ta shi, po të zërën 5 km në orë, blokon një trafikun. Po të kalosh të ka polici. Që duhet bërë? Ta shi, që duhet bëjë kjo qytetar që nget makinën? Dakor? Pra, kjo është sinjalistikë e vendosur gjatë kohës punimeve, po dhe atëherë është e gabuar. Po ka betur ashtu gjithsesi. Jo, dhe atëherë është e gabuar, sepse ne kemi një manual sinjalistikës rrugore në punime. Dhe thotë shpejtësia, pra, ai që drejton punimet, ai enti që ka marr, enti që ka marr kontratën, që ka blidh kontratën me atë, që mund të jetë subjekt privat, ose është tropën e subjekte private e kemi, atëherë ky ka detyrimin që të rregullojë shpejtësinë në mënyrë të tillë që mjetet lëvizin me 10 km në orë, edhe kur ai bën punime. E ka detyrim ligjor, pra nuk mund të thuash ti 5 km në orë ose me 2 km në orë se do ti. Pra, është e fiksuar dhe kjo. Pra këtu gabohet si me punime, si pa punime. Këtu nuk i kontrollon njëri këta. Do të thonë, duan mbikëqyrje. Ky aspekt do mbikëqyrje. Jo, kjo do këtu kanë kompetenca njerëz, por nuk duan të zbatojnë. Kur flasim për brenda qytetit, sigurisht që kompetencat i ka bashkia, nëse gaboj apo jo. Por në rrugët interurbane këto, më pas. Në rrugët interurbane ka drejtoria, i ka autoriteti rrugës, jemi sot drejtori për gjithë rrugën, po autoriteti rrugëve që varet nga Ministria e Transportit. Pra Ministria e Transportit ushtron kontroll ndaj këtyre, duke thënë që rregulloni këto. Pra këto, po them kot, kërkojnë sa si lekë, se thjesht me lëviz një makinë nga Tirana në Saran do të sa lek. Dhe bën korrigjimin e këtyre të minimalisht ne bëjmë këtë korrigjimin. Pastaj është mirë që ne të vendosim sipas standardit kompletit evropian, është mirë që ne të rinovojmë kohë pas kohë, ato janë gjitha të mira. Po ka dhe të tjetër. Ka dhe një problem tjetër që ne kemi shumë shqetësim. Është çështja e mentalitetit të popullsisë. Pra popullësia duhet të ruaj tabelën. Duhet ta kuptojë se po që tabelën do vritet djali i tij. Nëse se mendon kështu, bën gabim, se mendon që do vritet që vjen nga X rreth. Aty mund vritet djali i tij, aty mund vritet vllai i tij që ka ikur emigrant dhe kthehet nesër, por mungesa se tabele mund të humbasë jetën, ai apo pjesëtar të tjerë. Pra duhet ta kuptojmë që sinjalistika na përket gjithë, është pjesë e familjes tonë. Po se kuptuam kështu, që rruga, sinjalistika kjo është pjesë e familjes tonë, nuk kemi. Ndodh edhe që qytetarët të bëjnë lëvizje të tabelave vet pa. Po, i shkulin, i marrin. Dhe nuk ndodh asgjë? Po, deri tani s'ka ndodhur asgjë. Është detyrë e policisë realisht kjo pjesa tjetër. Pra, me sa kuptojmë mungon mbikëqyrja të autoriteteve përkatëse në sektor përkatës, pra, në segmente përkatëse. Ka një mungon mbikëqyrja teknike, pra po. Teknikisht si janë vendosur këto, mungon kontrolli nga dëmtimi, pjesa nga policia që sepse është pronë shtetërore, policia ka detyrë ta ruaj pronën shtetërore, pra duhet ushtore kontroll se si format mënyrat, unë nuk i di se si i bëjnë ata. Pra edhe kjo mungon.
Dhe kështu kemi për shembull në rrugën e kombit u vendosi jelistika dhe për fat keq u vodh. E thënë shqip. Pra kjo nuk është normale. Po të kalosh pak më tej, në Kosovë janë tabelat standardeve të Komunitetit Evropian, kanë vendosur ata, së shpejti kanë bërë dhe projektet dhe po avancojnë për të bërë edhe elektronike ato. Mm-hmm. Pra nuk është normale që ne të vëmendohemi si jelistika rrugore. Si jelistika rrugore. Po sill viktima. Nuk është lavi që ti po merr ca qershi. Ti tash po merr, po merr atë që sill viktima mbrapa dhe kjo nuk është normale, unë do bëja thirrje të gjithë qytetarëve që ta duam si jelistika rrugore, ta respektojmë se ajo shpëton jetën tona. Mm-hmm. Nuk është fjala që kështu. Dhe ne dhe thjesht kjo, nëse bëhet kjo gjë që ne flasim, pra të korrigjohet kjo pjesë, mm-hmm. unë them që është bërë shumë. Është një nisje e mbarë, le ta quajmë, në qoftë se. Po bën një gjë që sipaku gjërat janë në vendin e saj. Ndoshta s'ke 7 tabele, po ke 3. Më thoshte një koleg para sa ditësh, tha, i kisha ardhur dhëndër nga Austria dhe donte të vinte nga gjiri Larsi në Tiranë, tha. Po nuk vinte dot. Edhe merrte në telefon, ku të kthehem, ku mos kthehem, ku kshu, ku ashtu. Pse? Se s'ka sinjalistik. Pra sinjalistika. Thot Tirana 12 kilometra, po nuk thot ku kthehesh. E para e dyta, këto sinjalistike, mm-hmm. kjo lloj sinjalistike është sinjalistik që përsëritet. Do thot një herë Tirana me fjalë kthehet, po thot kthehesh tepër Tiranë, të jep një drejtim, pastaj mm-hmm. ta përsërit, prapë pastaj ta përsërit prapë. Pse? Sepse drejtuesi i mjetit në atë moment që do të kaloj aty, ai shfrekson sekonde. Nuk e kapi tabelën e parë, ai s'shef mm-hmm. më gjë. Kurse ndër kur e përsërit një herë, dy herë, tre herë e kupton që bun për Tiranë do të kthehem majtas, djathas, për Durrës do të kthehem këtej. Mi po kjo krijon një moment hutimi tek drejtuesi i mjetit, veçanërisht në rrugët që kanë një shpejtësi të caktuar. Mm-hmm. Dhe nëse futet pak me shpejtësi, pastaj mm-hmm. duhet ndoshta përfshihet edhe në aksident. Dhe ne kemi pas pikërisht tek mbet vëmendjen. Po, pikërisht tek mbikalimi aty në Maminas, ne kemi pas një aksident shumë të rëndë. Nuk e di humën veten, humën edhe 6 persona më duket, por pastaj aty u bë batërdia. Pra, të gjitha këto, e ngjese makinën një femër, se e mbaj mend si ngjarje, pra të gjitha këto që ne diskutojmë, një ai ishte futur kundravajtje, duke mos ditur rrugën e ndjera, ishte futur kundravajtje, në vend të kalonte poshtë, dilte kështu, pa folur për defektet që kanë pastaj këto anashkalimet, sepse këto kanë defektet e tyre. Pra kjo do kërkon vizim shumë të rrept, që të ndalosh mjetet e tjera ku kjo po hyn, për t'ia kuvizosh rrugën atyre, ta zgjerosh tek këtë që ky të hyn në mënyrë graduale. Pra një sinjalistik shumë strikt, a? Pra, nëse nuk ndodh kjo, ai që po ecën me 90 km që është shpejtësi lejuar atje, dhe futet një mjet tjetër me shpejtësi të vogël këtu, këta futen përplasje. Dhe bota ka sinjalistik të detyrueshme, pra ti kur hyn në autostrad, në këtë rrugë duhet të kesh shpejtësinë 60 km në orë që ky të mos të arrijë, mos të kapi. Po. Zoti Gzim, kemi një telefonat në linjë, mjofton regjia. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që po telefononi, zotri. Se po të gjë që këtë ekspertin e taj rrugorës. Po, pa tjetër mund të... Pa tjetër mund të komunikoni, mund të thoni shqetësimin tuaj, pyetjen tuaj në qofse keni. Po, kam vetëm një pyetje shumë të lezeshme. Kam përqituar të jam në shatarë, shofer kam dalë që në 77, po kam përqituar të jam në njatë, e kam përqituar ishin tre fëmra këto dhe një ishin dy makina njëre pas tjetërës. Edhe aty të mu e gjamia jonë aty në vdoh, do të pjesë ku shumë rruga për në Tiranë o të për tjerë. Se kur unë të qëja nga Gjormi, do i thore ajo dhe i të në Gjormi, imagino se qatë betë këtu. Pra ju jeni flisni nga qyteti i Vlorës? Ajo i të në Gjormi. Imagino që nuk ka një tabel, nuk dhjetë të ku është fjeri. Pra edhe në Vlorë është i njëti shqetësim? Po, është, jo i njëti, po shumë problem, shumë problem. Shumë problem. Faleminderit. Shumë problem i madh, që të vish jesh qytetar, jesh qytetar, mos dish se nga t'kanosh, unë thash e jeri jam moshatar, po, se kur t'itoj që, ja këte jesh, këte ke Tirana, ajo dhe i këte për gjonë, ta që e pshatra, të kuqan, gjithmonë ja këte, dhe i këte e vapra. Faleminderit zotri për faleminderit për shqetësimin tuaj. Sigurisht që ne kur flasim nuk i referohemi vetëm Tiranës, referohemi gjithë Shqipërisë, konkretisht edhe zotria që na telefonoi nga Vlora, gjërat para konkretisht, momentet jetuara. Shikoj, ne shohim këtë të gjithë, bile shpesh ne nervozohemi në trafik, se ai që kemi para nesh ecën avash, sepse ai ne shikojmë me targa tash që kanë humbur ato identitetet e qyteteve, ne shikojmë me targa AA, po ai mund të jetë nga Saranda, edhe nuk orientohet dot Tiranë, ai nuk ka si lloj faj. Por ne mbrapa i them hecore, ai thot
ku të hecë, sepse ai nuk di se ku do të kthehet. Pra ne nuk kemi ende këto elemente gjithashtu. Këto janë elemente që ne diskutojmë janë për jetën tonë, për shëndetin tonë, për këto, po edhe për turizmin. Sigurisht. Pra nëse do të vinë turistë nga Belgjika, si do të udhthojnë rrugët e Shqipërisë? Ku do t'i gjejë ai këto vende që ne flasim? Pa folur këtu që do të ketë një hartë madhe të specifikuar, ndoshta harta e ndarë sipas zonave, kur futesh në një zonë tjetër me për masa të mëdha, ta shpjegoj. Përvoj këto që kanë shtetet e tjera, nuk është llafi që ne po bëjmë në një dum të bëjmë në një shkencë të re. Ne si sinjalistikën tonë kemi dhe ato që kemi, jo të vendosur sipas standardeve. Pra ne kemi sinjalistik të madhe të vendosur në rrugicat e Tiranës. Kemi dhe sinjalistik të vogël të vendosur në rrugë interurbane kryesore. Pra, këto korrigjime mund të bëhen dhe duke bërë këto korrigjime ne themi që kemi bërë ato që fillohet dhe do pak shpenzime. Kemi dhe një telefonat tjetër përpara se ta mbyllim. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit zotëri që jeni prezente në emision. Ju përshëndes për emisionin. Faleminderit. Cili është shqetësimi juaj? Sa i përket trafikut? Po. Kisha një dy llafe më thënë. Përgjithsisht zakonisht makinat e mënyrë më thonë të mëdhejve nuk parandalohen. Me këte kam parasysh djali një të konsuarin që mund tjetë të rangu dhe latë, edhe të daba 4 ullës e gjerësht në shkollë nga herë në policie, për e zera të ekstreme në fare. E dyta, në shkollë në kisha të shqit të jepësh edhe lenda e përsej përket trafikut. Në qakotimive, veshim është e më gota të reja, qëtë dhe quna, nuk i respektojnë vjetë e barra kërkun niqë, edhe me këta duhe që si ku tishtë një mundësit edhe ta ndëshkoje, dhe pse? Duhet me hapë makinës në rrugën këmësorit. Eshtë një shka spraci, mungole e kultura e njezë, më mi më thonë. Këte kisha. Po, po e qartë. Pra, jurej për emisionin. Po, faleminderit zotri, sigurisht që në na vjen mirë që është vetë qytetarët cilin konstatime dhe momente reale. Unë kam qenë nga lidhur puna, realisht, dhe kam qenë shtetet tjera dhe kam parë që pak policka, sepse të gjitha këto punë i rregullon vetë qytetari. Bile i thoshim mirë një shoferi një shteti, tha dikush ndalohet jo, tha, se ishte shteti si aty vendi ai. Po dishim ne do ndalonim, se ne këto psikologji kemi. Jo, tha, nuk mund ndaloj këtu, tha, se pengoj të tjerë. Nuk tham ka polici. Kurse ne themi nuk ndaloj këtu se më ka polici. Ne nuk duhet ndalojmë aty se pengojmë të tjerë. Kjo ka të bëjë me edukimin në tërësi të qytetarëve që të di ku fillon e drejtë e tij dhe ku mbaron e drejtë e tij. Në moment që e drejta jote mbaron ka filluar atë tjetrit. Ne nuk e kemi të kultur në tërësinë e problemeve dhe nuk mund ta marrim qarkullimin rrugor si diçka të veçantë, si një ishull të veçantë që është jashtë ndërgjegjes tonë, absolutisht jo. Zoti Gzimi, falenderoj shumë të sot për gjitha konstatimet tuaja, për të gjitha mendimet profesionale që na përcollët dhe për shqetësimet të cilat ne realisht i ngrem këtu dhe do vazhdojmë të ngrem gjithmonë derisa problemet të marrin në rrugë. Shpresoj të mos kemi më ngjarje të tilla. Shpresoj të na kenë dëgjuar edhe ta kenë vlerësuar pastaj. Veshët e durë dhe sytë e durë na kanë parë. Faleminderit dhe punë të mbar. Faleminderit. Miqtë mi dhe unë ju falenderoj që na ndoqët edhe sot në këtë hapësirë. Shpresoj të ju kemi shërbyer mjaftueshëm në lidhje me minutat që kishim në dispozicion për këto argumente të cilat ju servirëm.